Teksani, sezoni turistik dhe Vlora është një nga qytetet më të frekuentuara, banorët në lagjin 10 Korriku ankohen për mungesën e investimeve në këtë zonë. Ata shprehen se çdo ditë hasen me mungesë të infrastrukturës, rrugë me gropa dhe ujëra të zeza që shkaktojnë edhe një aromë të keqe. Do mbyllem në banes, se ndryshe nuk kam, dua të dal. Unë jam me njëri të paralizuar në shtëpi, kaloj rrugës së rrash. Mos ishte komshia, rrash me gjithë bidonin me ujë. Dilnin ujëra të zeza dhe kalonin këtu. Kemi mall për nipër, për mbesat, na vin. Ku do ulim? Ku do çojmë fëmin brenda në dhomë, nga dhoma që janë në pallat? Të vin këtu, që të dalin të lozin. S'ka asgjë, as drita. Një vit kemi. Gjithë ujrat na ngelen këtu në lagjen, se të tjerët andaj e shtruan ata vjet. Ne duan të na shtrojnë rrugën, të na shtrojnë, të na rregullojnë ambientin e lagjes. Të vin të vënë dorë në lagjen ton, se neve do bëjmë grevurie. Të gjithë plejtë sa jemi. Ujrat e zeza, kanalizimet, se janë blokuar kanalet nga sipër. Banorët ndjen të diskriminuar nga Bashkia e Vlorës, pasi tregojnë se ata kanë votuar Partinë Demokratike dhe për këtë arsye nuk marrin asnjë shërbim nga institucioni vendor. Ata kërkojnë gjërat më elementare për jetesë, rrugë dhe ujë. Vinë vetëm sa marrin votat, na vun tre llamba dhe nuk janë interesuar më për asgjë. Ktu na thonë që jemi demokrat. Na kanë thënë jemi demokrat. Nuk vinë. Me pajir kanë ardhur. Nuk vinë. Nëna më thanë mua nuk ja ushtron njeri juve se ju jeni demokrat. Dhe faktikisht këtu, sa herë që bëhen zgjedhjet, fiton PD-ja. Këtu në këtë lagje. Por ne nuk u kemi orvatur nga kjo që të kthehemi të japim votën PS-s edhe të na shtroj rrugën. Prej shumë vitesh, ky blok banimi nuk ka pasur investime, teksa aktualisht po punohet vetëm në rrjetin e furnizimit me ujë të pishëm.